Pishat, detje mali, bëhen bashk. Njerëzit i ka marrë malli për muzikë e party. Unun Festival, prej 3 deri më 7 qershor, në Shëngjin të Shqipëris. Bregdeti Shqiptar, pas më shumë se një viti pa muzikë, pa fest, hap dyert për sëri. Mbi 75 artist, 5 dit, 4 net, 24 orë, muzik, të bëhemi bashk, aty ku e lam, Unum Festival. Become One.